Në ndihemi inkurajuar të kësa mora raportin të uaj mbi curin e procesit dhe tani dhe është shenjë mirë që 2 prej qendrave të votimit janë ambiente private. Dhe ndonë se gjërat po shkojnë mirë, kjo s'do të thotë se gjërat nuk do t'jenë interesante me 23 qershorë. Shpresojmë për zgjedhje të qeta dhe të rregullta. Unë inkurajova shumë kryebashkia Kungjika duke ditur se ai është një kryebashkia i mirë, ndërsa lidhur me faktin e përgatitjeve për zgjedhjet, po shkojnë shumë mirë. Kjo lidhet si me qendrat e votimit apo dhe me ato të numërimit. Presim me kënaqësi rezultatin e zgjedhjeve që do të dalin në kohën e duhur dhe të saktë. Pres që bashkëpunimi me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe me të gjithë personat që janë përgjegjës në këtë proces të shkojnë mirë këtu në qarkun e Vlorës.